Vancouver 2010 do t'jen lojrat e dyta olimpike dimërore, ku Shqipëria do të marrë pjesë. Flamur i kuqezi në këto lojra do të përfaqësohet nga një sport dhe nga një emër i vetëm. Erjon Tola, pastorino 2006, do tjetë përsëri protagonist në ski, në tre disiplinat të ndryshme. Shqiptari 23 vjeçari, cili jeton në Itali, do të performojë në slalomin special, në ato super të madh dhe në ato gjigant. Pretendimet e skiatorit kuqezi do të jenë një kualifikim më i mirë se ai në Torino, ku Shqipëria zuri vendin e 35. Edhe unë kam patur fatin që 19 vjeç, 4 vjeç përpara, kam filluar këtë rrugë. Mbi ski, kam jetuar gjithmonë mbi ski. Tani, për tani, unë mendoj që pjesëmarrja edhe kualifikimi që ka qenë shumë e vështirë edhe për mua, është goxha një gjë e madhe. Por edhe pse përgatitja e tij fizike është shumë e mirë dhe stërvitja ka vazhduar rregullisht, Erjoni tërheq vëmendjen se duhet mbështetur më shumë. Skiatori ka kërkuar më tepër mbështetje nga qeveria shqiptare, e cila prej kohësh nuk mbulon shpenzimet e sportistit që përfaqëson ngjyrat kuqezi. Të arrim nuk mund të them gjë, sepse sinqerisht kam patur, mund të them, troçë disa probleme nga ana, kuptohet, e Shqipërisë, nga ministria, sepse ky sporti bëhet me lek. Në pranitë të drejtuese të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar dhe në pranitë të profesuese të Ministrisë së Sporteve, Presidenti i Shqipërisë Bamir Topi i ka dorëzuar sportistit Erjon Tola flamurin i cili do të mbahet nga skiatori në Vancouver gjatë ceremonisë së hapjes së lojrave olimpike dimërore. I jep pikë referimi për këtë lloj sporti. Për këtë lloj sporti i cili paradoksalisht në një vend me një terren kryesisht malor dhe fatkeqësisht sot kemi një sport i cili përveç se disa elementeve të zbeur të traditës,